Mbrëma, të nderuar zonja dhe zotrin, tashmë që lista dolën nga furra e kryetarëve të partive më të mëdha në vend, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Do të thonë, në këtë listë do të kemi emra që themi të krijojnë një lloj fryme, ke ndonjë emër tek tu që do e gjejmë dhe atë që të frymëzon? Po këtë shumë emra që të lejmë pa frymë. Ça gjëra, un i di dhe nuk dua t'i them, kupton? Sepse në kokën time kam një agjendë time personale, kam një prioritet. Shoh sa rreziqe që jam më të mëdha. Nëse me suratën s'po merremi se se djatha ka një të keqe që kërkon të vëjë të njëjtin surrat pra pas 22 vjet. Un doja t'i thoja dy kolegëve të mi që ne sigurisht që do të ecim më shpejt, sigurisht që do të ecim përpara, por shoferin do ta ndrojmë. Meta vazhdon të jetë aleat me Stali Berishën. Unë nuk jam nga ta politikanë të cilët mbajnë qëndrime ekstreme. U zoti Meta, mund të ketë një video kompromentuese për ju? Në djenin tuaj. Mirë do ishtë të kishe dhe një gjë. Komentin tuaj. Në qofë se lëse jashkon me pëdën, shanset janë shumë të nuaja që kjo koalicion të jetë fitus. Në qofë se lëse jashkon me pësën. Minimumi 77 mandate. Minimumi. Natyrisht ne po luftojmë në çdo qark. 12, nga një për çdo qark. Objektivi jon është në çdo qark të marrim deri në 15% të numrit zgjedhësve. Mendojmë se këto 5 qarqe ne kemi arsye goxha bindse për të shpresuar të besuar në një rezultat suksesshëm. Okay. 45.000 vota. Zero. Na griu, vale. Ju griu juve.